Treba një ma Ahmedi, rahimahullahu, në Musnedin e tij, një tregim që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse senedi i tij ka fjalë të ulemat e hadithit, po pe përmendi si ndodhi historike. Në masi u shiru Khajberi nga muslimanët në kryet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte një sahabe që quhej Hajjaj ibn Allat. E familjen kishte në Mekë. Edhe mallin e kishte në Mekë. Tha ja Rasulullah, a m'jep leje shkoj në Mekë un, po mos kallzohem se jam bon musliman. Domthon të mashtroj ata se kurse ala jam si ata, pa fe. E i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shko. Edhe mshefe identitetin tënd, mos kallzo se si je musliman. Edhe kur edhe me e ke filloj me fol keq për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ky, ama jo me qëllim, po për të bo kamuflazhën, mashtrimin. Jo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është keq, jo ka hop luftën, jo është musliman, s'ka janë tu paksu, lajmet këqija. E Hamza radiallahu anhu, ala ishte në Mekë, s'kishte bo hijret. Kur i erdhën lajmet, ai u mërzit shumë, u piklu shumë, tha si ka o puna me ardhën të gjeregje që me konë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që keq. E jërdhë lajmi këti Hajjaj ibn Allatit se Hamza radiallahu anhu, bo shumë keq për këtive lajmeve të këqija. E i tha, a bon takomi me Hamza, dikun pak si msheft, pak si anësh, mës në shofin kërkosh. Edhe shkoj të akoj, tha e, tha, une, këta të lajme që janë dezinformata. Mosu mërzeti se po këmë dhe zi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është mirë, muslimant janë të ushtu, muslimant janë të fitu, po une kam këtë kamuflash se kam punë me sos me këtë, ta sos i punën në pas e këthena. E u gëzu Hamza radiallahu anhu shumë, e tha, ati e kishte një hizmeqar, një qole që themi na një sklav, tha, për hatër të me myshdeve të mdoja që mi dha, e lirofsha këtë sklav e këtë rop, kofti lirë për Allahu dhe gjelar. Të na, kër na bin myshde, qëka bëjmë na? A i dini të rita adetet e tona, kër të vjen dikush myshde, i thu faliminderes edhe në me shkua, apo i thu prit. Masi mësole një myshde, une ka me të donë ti një dhurat. Edhe kësa i kanë qonë, i kanë thonë për pare myshdije, dhe më donë dhurat e myshdes. E kjo me dhonë hedije ati që ta sjell një lajmë të mirë një myshde, është e vjetër, është me origjinë islame.